Për të folur më shumë mbi zhvillimet në Kosovë, kemi të ftuar për një bisedë në studio zotin Valon Murteza, i cili ndodhet në Washington me një grup studiuesish nga vende të ndryshme të botës për të diskutuar mbi aspekte që kanë të bëjnë me avancimin e paqes dhe demokracisë. Zoti Murteza vjen nga Parisi, ku jep leksione në shkollën e njohur të menaxhimit ISEG. Zoti Murteza, jemi së erdhët në Ditar. Mirë se u gjej, faleminderit shumë. Atëre, si e shihni ju situatën në veri të Kosovës? Situata në veri të Kosovës në fakt është si të ishte situatë në veri, do më thane ngrirë, dhe tani me kemi ardhur në një gjendje kur kjo situatë duhet që të menaxhohet. Nga shkenca e menaxhimit të konflikteve janë të themi dy nivele të përzgjidhjen e situatave të tilla. Ka nivele kur është menaxhimi i situatës, dhe pastaj niveli tjetër zgjidhja e situatës. Për fat të keq, në afat shkurtër nuk besoj se do të ketë zgjidhje të plotë të situatës. Mirë po, duhet të gjenden forma kreative të ndryshme në mënyrë që të menaxhohet kjo situatë konfliktuose faktikisht. Atëherë, si a ka vend për një atisari plus, siç po diskutohet? Po, ne nuk e kemi provuar ahtisarin e tanishëm, dhe me thënë nuk e di pse ky kreativitet i mendimeve që të përmende në ahtisari plus. Të provojmë njëherë ahtisarin, i cili është dokumenti me i avancuar në Evropa apo në botë për zgjidhjen e situatave të për të lecuar jetën e komuniteteve brenda në një teritor, dhe pas taj të provojmë ide apo zgjidhje të tjera. Kështu që unë besoj që po të zbatohet ashtu si që është shkruar ky dokument, kjo do të ishte mese e mjaftueshme. Si shikon ju hapat e Prishtinës zyrtare në drejtim të zgjidhjes situatës në veri? Prishtina zyrtare ka bërë mjaft, të them të drejtën, ndoshta nga një herë edhe më tepër se sa që duhet. Mirë po, nuk do të harrojmë se rigiditeti i palës që vjen nga Serbia kryesisht, nga qeveria Serbisë e përfshirë apo e dominuar nga aqë shumë emocione destruktive të cilat pastaj sjellin probleme në teren, si që mund të shohim ne çdo ditë, barikadimi apo përdorimi apo keqpërdorimi i qytetarëve lokal për të barikaduar dhe për të vështirësuar jetën e tyre, e tërë kjo situatë komplikohet. Mirë po, kjo nuk do të thotë që institucionet e Kosovës të qëndrojnë të lirshme dhe të thonë që nuk është faji jonë. Duhet non-stop të pa u lodhur që të gjinden zgjidhje të tjera dhe të bëhen përpjekje në bashkëpunim me institucionet demokratike ndërkombëtare, bashkë me Bashkimin Evropian dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës natyrisht, në mënyrë që kësaj zgjidhje apo kjo situatë të menaxhohet sa më mirë dhe sa më shpejt që është e mundur. A prisni ju që pikërisht ky konflikt veriu të jetë pjesë e bisedimeve Serbi-Kosovë? Unë kam dëgjuar, të them të drejtën, nga distanca po edhe në disa takimet të tjera që po përmendet një raund i ri i bisedimeve të ashtu quajtura politike. Ju them të drejtën, unë personalisht nuk e di se për çfarë do të mund të bisedohej në ato bisedime, edhe pse aktualisht nuk ka asgjë në zyrtare në ndonje tavolin. Ne vetëm sa kemi përfunduar bisedime teknike dhe ende asgjë nuk është duke u zbatuar. Ky është problemi. Me qenë se vjedhë nga shkenca e negocimin ndërkombëtar, negocimi bëhet për të zbatuar. Dhe më thënë, në momentin që nuk kemi zbatim të marrëveshjeve të arriture, atëherë është e logjikshme, është njerëzore, është shumë e arsyeshme që mos të shkohet në një raund tjetër të bisedime, sepse ne nuk kemi përvojë të mirë si palë negociatore, të themi ashtu, me zbatimin e marrëveshjeve për të cilat jemi marrur vesh disa javë apo disa muaj më parë. Ju keni zhvilluar shumë takime këtu në Washington edhe në Shtetet e Bashkuara. Përse keni pasur rastin të takoheni me zyrtar amerikan, me sa dëgjoj? Përse keni diskutuar? Natyrisht, të them të drejtën, është kënaqësi sa herë që njeriu është në Washington dhe ka mundësi që të shoh edhe të ecë në për rrugët e një vendi që ka demokracinë më të zhvilluar në botë, të shoh të gjitha ato ndërtesa dhe tempo i ku merren vendime për të shtrirë demokracinë dhe paqen kudo në për botë. Gjatë këtyre ditëve sa jam këtu,
kemi me një grup studiuesish nga të gjithë bota, kemi pasur takime me senator, kongresmen dhe me zyrtar të departamentit të shtetit. Në të gjitha këto takime ka pasur biseda për zhvillimin dhe avancimin e paqes dhe demokracisë dhe të drejtave të njeriut kudo nëpër botë dhe natyrisht unë e kam mirë përdorur këtë situatë që të jap edhe ato pikpamjet e mia qoftë për çështje globale po edhe sidomos për aspektet e zhvillimeve në Kosovë. Është kënaqësi kur dëgjon që disa probleme që janë nëpër botë, si për shembull liria e besimit, liria fetare apo e besimit në disa vende është shumë e cenzuruar, në Kosovë nuk është as pak. Pastaj realizimit të drejtave të njeriut, kushtetutat demokratike të bazuara në vlerat njerëzore, në të drejtat e njeriut, që dikun nuk ekzistojnë në Kosovë, janë mirë për këtë moment, por që natyrisht që duhet të zhvillohen dhe të avancohen edhe me tutje. Këto janë gjëra të mira që i takon askund tjetër përveç në Washington. Zoti Murteza, ju falenderoj për intervistën. Faleminderit shumë.